Dinamo rigjen fitoren, krenarin, superioritetin dhe mbi të gjitha emrin, të gjitha këto që i kishin munguar në këtë sezon. Dhe bën në Qimal Stafa ku shkatron 4-1 Tomorin. Ishte një ndeshje thuajse e çmendur për Blu, të cilët sikur më parë në këtë kampionat shfrytzuan thuajse në 100% gjuajtjet drejt portës, duke gjunjëzuar kundërshtarin që ndoshta kishte hyrë në fushë tepër i bindur për fitoren. Maloti futi në shina fitoren e Bluve në minutën e 3, teksa shënoi me një gjuajtje me kokë pas krosimit të kulit. Kapiteni dyfishoi shifra 4 minuta më pas kur shndëroi në gol penalltinë e fituar nga Shtini. Dykavajasit e sulmit blu prodhuan golin më të bukur të ndeshjes në minutën e 13. Kuli pason të Shtini nga Edjatha. Ky i fundit merr topin me gjoks dhe pas të hynë në zonë e kalon mbi portierin me një goditje diagonale. Ishte minuta e 13, por takimi duke i mbyllur me përsin 3-0 për blut. Gjithsesi, gjithçka mbyllet në minutën e 32 kur Kuli shënon golin e 4 me një goditje të lirë nga Emajta. Pjesa e dytë nuk solli asgjë të re veç golit të nderit për Beratasi që u shënua nga Bakiu.